Një ditë më parë, Gjykata e Durrësit vendosi të rrëzoi kërkesën e kandidatës së Partisë Socialiste për të marrë mandatin si kryetare e bashkisë. Tre ishin argumentet e përdorur. 1. Regjistrimi i subjektit zgjedhor, bindja demokratike jashtë afatit. 2. Përmbajtja e fletës së votimit dhe 3. Rezultatet e votimit në Durrës. Pasi analizoi çështjen në tërësi, Gjykata e shkallës së parë arriti në përfundimin se kërkesa e Valbona Sakos për vërtetimin e mandatit të kryetarit të bashkisë duhej rrëzuar. E kontaktuar nga Adrianet në lidhje me këtë çështje, zonja Sako e ka cilësuar këtë vendim jo ligjor, pasi e njëjta gjykatë ka vepruar me dy standarde. Një mandat të ka dhënë dhe një tjetër jo. Padyshim ky vendim do të apelohet, nënvizon kandidatja së majtës. Edhe Valbona Sakollari ju përgjigj interesit ton në lidhje me këtë vendim, duke theksuar se besojmë te institucionet dhe do të ndjekim të gjitha procedurat. Sipas zonjës Sakollari, është kolegji që do të shprehë. Çështja do të udhtojë drejt gjykatës apelit, e cila nëse do të lërë në fuqi vendimin e shkallës së parë, do të thotë që zgjedhjet në Durrës do të përsëriten.